Gjerdani Art është një cikl koncerte që do t'i kushtohet artistëve që kanë lënë gjurmë në muzikën popullore shqiptare në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Shfaqja e parë, e cila i kushtohet ikonës së muzikës së Shqipërisë së Mesme, Fitnet e Regjës, do të interpretohet nga ansambli i këngëve dhe valleve popullore. Për drejtorin artistik Sokol Marsi, kjo shfaqje vjen si një përpjekje për të kujtuar, nderuar dhe mbajtur sa më gjallë figurat e rëndësishme. Titulli i shfaqjes ka një domethënie shumë madhe për arsye sepse e kemi titulluar Gjerdani i Art Fitnet e Regja. Fitnet e Regjën të gjithë e dinë, të gjithë dashamirësit e muzikës popullore, e cila është këngëtarja e madhe dhe jashtëzakonshme e Shqipërisë së Mesme. Këngëtarja brillante me një Z të manitshëm, kështu që në nderim të saj dhe të shumë artistëve të tjerë në vijim, ansambli popullor do të vazhdojë të gjithë aktivitetin e tij artistik me shfaqjet që do të kemi gjatë të gjithë sezonit. Në koncertin premier do të interpretojnë valltarë dhe solista ansamblit popullor, ku njëri prej tyre, Aranit Hoxha, shpreti emocionuar për rikthimin në ambientet e rikonstruktuara të teatrit. Sot që ne kemi premierën tonë si ansambël, është vërtet emocion i bukur, sepse kemi prit shumë gjatë, dhe ne për 3 vjetë kemi qenë diku tjetër, kemi vendosë, por shfaqjet tona nuk kanë ndaluar asnjëherë dhe kur kemi qenë si jashtë, edhe brenda, edhe në gjithë trevat ku ka shqiptar. Ansambli ka performuar dhe ka qenë gjithë kohës në aktivitet. Me pjesëmarrjen e të ftuarve, Valbona Mema, Bujar Qamili, Juli Cenko, koncerti do të mbahet më datë 30 shtator dhe 1 tetor në orën 19:00.